Mirë mbrëma të nderuar të shikues, ja ku takuam sërish në emisionin Këndvështrim. Unë sot jam me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Gerti Bogdane. Zoti Bogdane, mirë se erdhët në emisionin Mirë Këndvështrim. se ju gjeta. Zoti Bogdane, cilat janë parashikimet tuaj për sesionin e ri parlamentar? Kam përshtypjen është një sesion, do jetë një sesion i ngarkuar, më shumë nga ana politike dhe ngarkesë politike se sa nga ana ligjore dhe juridike, sepse për të thënë të vërtetën, për hir të vërtetës, në këtë sesion parlamentar nga kjo majorancë e re shumë pak ligje vinë në parlamentin e Shqipërisë për diskutim dhe për shqyrtim, po për sa i përket çështjeve politike dhe aktualitetit të ditës besoj që do të jetë një pjesë e ngarkuar sepse parlamenti vetvete është një vend ku opozita ka zërin e saj dhe mund të ngrejë zërin e saj në mbështetje të drejtave të qytetarëve dhe në mbështetje të çështjeve dhe kauzave të drejta. Ka patur një lloj pauze faktikisht drejta ne. Ka patur pauzë, kjo është normale dhe është pjesë e traditës parlamentare, është gjithmonë e hëna e 3 janarit kur rifillon seanca, do të thotë që seanca e fundit e ditës së hënë ishte një seancë vetëm për të kaluar radhën, nuk duhet të ishte e tillë, por megjithatë kam përshtypjen që kjo është në vazhdim, siç e thash, të gjithë këtyre muajve të fundit ku në parlamentin e Shqipërisë janë shqyrtuar ligje në numra minimal në krahasim me 4 vitet e fundit apo vitin e kaluar apo vitet që qeveriste Partia Demokratike dhe majorancë e saj. A ka strategji ndonjë opozita ndonjë strategji të caktuar në këtë sesion parlamentar? Patjetër, opozita do të ketë një rol të rëndësishëm, siç e thash, për të bërë kundërpeshën e qeverisë, për të bërë kontrollin ndaj qeverisë, për gjitha ato çështje që qeveria po gabim dhe për të dhënë alternativën e saj. Në rastin e fundit, rasti më konkret ishte pa diskutim diskutimi dhe shqyrtimi i projekt buxhetit dhe buxhetit për vitin 2014 dhe i paketës fiskale, ku ngrit lart zëri i opozitës në mbështetje të qytetarëve shqiptarë, sepse kishim një rritje të padrejtë të taksave për qytetarët shqiptarë dhe për mua më ndjeshme dhe më rëndësishme ishte çështja e akcizës së naftës, sepse ajo ndikon në mënyrë të drejtë për çdo qytetar shqiptar, pronar apo jo automjeti, përdorues apo jo automjeti, të gjithë qytetarët shqiptarë që marrin blen mallra në Shqipëri dhe përdorin shërbimin në Shqipëri do të ndikon në mënyrë drejtë për drejtë, sepse nafta është baza e ekonomisë ose është ajo që mban ekonominë në lëvizje, pra dhe ndikon drejt për drejt çmimet e produkteve, duke filluar që nga buka deri tek produktet e luksit dhe të shërbimeve që marrin qytetarët. Dhe opozita këtë zë e ngriti fort. Ndërkohë nga ana tjetër ngriti fort zërin e biznesit shqiptar, sepse patëm disa tërëza trumbullakta dhe takime me aktorët e interesit për sa i përket ekonomisë shqiptare, të cilët ishin kundra paketës fiskale. Në opozita e ngriti këtë shqetësim në parlament, por jo vetëm kaq, parashtroi dhe alternativën e saj, parashtroi mbi 30 amendamente për të përmirësuar paketën fiskale dhe për ta minimizuar sado pak atë bardhë atë peshë që qeveria po i vendos biznesit. Asnjë amendament nuk u miratua. Asnjë amendament sepse nuk është në filozofinë e kësaj qeverie që të bëjë kompromis, por nuk është në filozofinë e kësaj qeverie që të lehtësojë jetën e qytetarëve shqiptar apo biznesit shqiptar. Domthonë përkundrazi e rëndon një gjë të tillë. Dhe kam përshtypjen që gabimi që bëri me paketën fiskale, gabimi që bëri me buxhetin, projekt buxhetin 2014 u vërtetua nga ministri i financave vetëm pak ditë më parë, ku u kërkoi falje përfaqësuesve të biznesit shqiptar, u kërkoi falje për paketën e nxituar fiskale. Sidomos në një situatë të tillë ekonomike që është tashmë një situatë shumë e vështirë, një situatë që Shqipëria nuk e ka kaluar prej shumë kohësh, madje edhe gjatë viteve më të rënda të krizës ekonomike europiane dhe globale, Shqipëria arriti të ruaj një rritje ekonomike pozitive, ndërsa sot Shqipëria është me një rritje negative ekonomike. Dhe kjo për shkak të keqeverisjes, megjithëse vetëm 4 muaj, më pak se 4 muaj, kryeministri Rama, qeveria e tij, për shkak të paaftësisë, për shkak të nxitimit, për shkak të arrogancës së administrimit të pushtetit, kanë përshtypjen e kanë çuar dhe për shkak mungesës një vizioni dhe një programi të qartë, e kanë çuar Shqipërinë drejt dhe ekonominë shqiptare drejt një rritje negative ekonomike për herë të parë në kaq vite. Ato në fakt ja faturojnë majorancës së kaluar, domethënë gjithë këtë situatë ku ndodhen. Po nuk mundi faturohet majorancës së kaluar, domethënë unë kam dëgjuar shpesh që për çdo gjë i hidhet faji majorancës së kaluar, kjo është tashmë një leitmotiv i qeverisë zotit Rama dhe kryeministit Rama, mbase mund të shërbejë si një mënyrë dhe si një artific për të justifikuar dështimet e tij. Kanë dëgjuar shpesh e flitet për çështje status kandidat. Dhe ajo, mund dalim pak më vonë tek statusi kandidat. Mënyra e tij dhe vazhdimi retorika për një ark bosh dhe për borxhin e buxhetit të shtetit është një retorikë që nuk qëndron,
sepse borxhi është diçka që mbartet nga vitin vit. Nuk është një borxh, nuk është një hendek, nuk është një boshllok që u krijua në vitin 2013 apo në vitin 2012. Nga viti 2012 është mbartur nga viti 2011 e kështu me radhë 2010, 2009 që nga fillimi i ekonomisë shqiptare çdo shtet funksionon në bazë borxhit. Merit aftësitë e një qeverie janë në menaxhimin e këtij borxhi publik, sa arrin ta mbajnë dhe në çfarë nivelesh arrin ta mbajnë dhe ne si majorancë arritëm ta mbajnë në nivelet 63% që është një nivel i pranueshëm dhe i kënaqshëm që për opozitën e asaj kohe, qeverinë e sotshme nuk ishte i tillë. E kanë denoncuar me të madhe nivelin e borxhit 63% si një gjë katastrofike për ekonominë shqiptare. Ndërkohë, në më pak se 100 ditë qeverisje nga 63% e çojnë në 74% me një herë. Dhe nuk marrin borxh për të vazhduar investimet, por marrin borxh për të bërë disa rregullime zyrash, kryesisht kryeministit, apo për të bërë shpenzime të tjera operative, pra për të mos i dhënë para ekonomisë shqiptare. Kështu që këto retorika të kryeministrit sotëm, që fajin e ka kryeministri Berisha, kryeministri i shkuar, to retorika që fajin e ka qeveria e kaluar, kanë përshtyrën që janë retorika që nuk qëndrojnë. Për më tepër, që në momentin që u miratua buxheti faktik në parlament u vu vula mes qeverisës kaluar dhe kësaj qeverie. Pra për çdo dështim të sotëm, Zoti Rama duhet të përgjigjet zgjedhjeve shqiptare dhe nuk mund të justifikohet me fajin e Kasaliu apo fajin e ka PD-ja kur ishte në pushtet. Jo, sot është Zoti Rama kryeminist, nuk është më lider opozite, është kryetar shtetit dhe duhet të sillet si i tillë. Por kam përshtymin është një mungesë e theksuar vizioni, një mungesë e theksuar programi, sepse nuk shkon as pak në linjat e programit elektoral, sidoqoftë ky buxhet shteti, por që fatkeqësisht do të avuajnë qytetarët shqiptar. Dhe jo si sot kryeministri që do të paguajnë 5% për të përfituar 95%, por do të avuajnë 100% qytetarëve shqiptar, sepse siç e thash, rritja e çmimeve, rëndimi i ekonomisë dhe rritja e aksizës naftës për më tepër është një gjë që e vuan çdo qytetar shqiptar, 100% e qytetarëve shqiptar. Kërën, kemi akt normativ dhe gjykatën kushtetuese. A mund të konsiderohet një fitore për opozitën? Pa tjetër që është një fitore për opozitën, për më tepër se ka që është një fitore për mbarvajtjen e shtetit ligjor. Sepse akti normativ theu një konsensus shumë të rëndësishëm të arritur mes partive politike, një konsensus i shtyrë me shumë gulm nga Bashkimi Evropian, sepse ligji për nëpunësit civili ishte një prej tre kushteve dhe tre ligjeve që kërkojnë nga Bashkimi Evropian për marrjen e statusit të vendit kandidat. I bllokuar disa vite me radh nga Zoti Rama atëherë në opozitë dhe i dështuar kësaj herë nga Zoti Rama kryeministër, sepse përveç tre herëve të fundit, nga viti 2010, 2011, 2012, që kishte kushte nga Bashkimi Evropian për statusin e vendit kandidat, raporti i fundit dhe rekomandimi i fundit ishte te pozitiv dhe pa kushte nga komisioneri për zirim. Por kjo qeveria dështoi ta bëjë një gjë të tillë. Dhe ligji për nëpunësit civil, në fakt kur e pyeta është sukses për opozitën, kisha parasysh edhe afatet e zbardhjes nga ana gjykatës kushtetuese. Po të shohim rakordon me qeverinë, domethënë, pritet të nuk është beteja në gjykatën kushtetuese nuk është një çështje beteje afatesh, kam përshtypjen afate do të shkonin të tilla sepse Zoti Rama dhe qeveria këtë donin shtyrjen e ligjit dhe hyrjen në fuqi të tij me vonesë. Çështja e akteve në ligjore ishte përsëri një justifikim sepse vetë ligji parashikonte krijimin e akteve në ligjore brenda një periudhe të shkurtër nga hyrja në fuqi e ligjit, por e rëndësishme është që diskursi politik i opozitës dhe ky denoncim që opozita i bëri një shkelje flagrante të kushtetutës Shqipërisë, miratohet dhe aprovohet nga gjykata e kushtetuese. Dhe kjo nga ana tjetër aprovon ose miraton në një farë mënyre dhe aksionin politik dhe denoncimin e opozitës kur bëhet fjalë për një shtet antiligjor që Zoti Rama po përpiqet të ndjek apo për një praktik antiligjore dhe antikushtetuese me cilën ai përpiqet të qeverisë, sepse akti normativ në vetvete ishte një akt që kërkon një shumicë cilësuar për 3/5 dhe i tillë u votua, ndërkohë akti normativ kërkon vetëm 71 vota. Dhe si i tillë nuk mund të rrëzojë një ligj që kërkon një shumicë më të madhe. Por ky është mentaliteti i qeverisës i këtij kryeministri që kanë përshtypjen e ka shfaqur që në fillimet e tij, që në 100 ditën e parë dhe fatkeqësisht për qytetarët shqiptar kanë përshtypjen që do të vazhdojë ta bëjë dhe ta thellojë. Ndalen pak tek statusi kandidat. Ishte çështje meritash apo statusi i kandidat kam përshtypjen ishte një shuplak e fortë. Radikalizmi nga ana e Evropës. Në mënyrë absolute nuk kemi të bëjmë me radikalizëm, këto janë deklarata që
mund t'i bëjnë politikanë të ndryshëm, mund t'i bëjnë aktorë të ndryshëm të shoqërisë civile, mund t'i bëjnë përfaqësues të ndryshëm të mediave, por nuk mund t'i bëjë kurseci një kryeministër i një shteti. Nuk mund thotë kryeministri i një vendi, në këtë rast i Shqipërisë, që statusin na e mohuan ekstremistët europianë dhe europianët janë ekstremistë, radikalistë dhe kanë e shohin Shqipërinë me një sy tjetër. Nuk mund ta bëjë një gjë të tillë sepse në momentin që Zoti Rama e bëri këtë deklaratë, nëse keni parasysh kronologjinë e ngjarjeve, doli kryeministri britanik dhe foli për vizat dhe vendosjen e regjimit të vizave për Shqipërinë. Pavarësisht se Britania e Madhe nuk është në zonën e Schengen dhe pavarësisht se shqiptarët nuk luftojnë të lirë dhe pa viza me Britaninë e Madhe, është marrëveshja e arritur nga Partia Demokratike në 2010-ën, është vetëm për zonën e Schengenit. Reagimet të tilla dhe deklarata të tilla nga një kryeminist i një shteti ngjallin pakënaqësi të thella tek homologët e tij të vendeve të Bashkimit Evropian. Pa diskutim që Europa ka rrymat ndryshme radikalizmit dhe ekstremizmit, por ato nuk janë në qeverisje në asnjë shtet të Bashkimit Evropian, në asnjë vend tonin partner. Zoti Rama duhet marrë përgjegjësinë e plot përse u mohua statusi i vendit kandidat, duhet ta kërkoj gabimin tek vetja dhe mos e shohë këtë tek partnerët evropian, pa diskutim që Europa ka treguar standarde dyfishta kur bëhet fjalë për vende të ndryshme të rajonit, duke përfshirë këtu Shqipërinë, Malin e Zi, Maqedoninë apo Bosnjën dhe Serbinë. Ne na e ka bërë gjithmonë më të vështirë rrugën ose na ka kërkuar përmbushje standardesh. Pastaj një përgjigje pozitive, ndërkohë që për Serbinë ka qenë ndryshe, ka qenë përgjigja pozitive dhe pastaj përmbushje standardeve apo detyrime siç ishte marrëveshja me Kosovën, por kjo nuk do të thotë që ka radikalizëm dhe ekstremizëm përkundrejt shqiptarëve. Dhe nuk mund të konsiderosh homologët e tuaj në qeverisje në vende të ndryshme të Europës, qofshin këto partive të djatha europiane apo të partive të majta europiane aq pak sa janë, si ekstremist dhe radikalist. Kjo është thjesht një mënyrë për të fshehur dhe për të larguar pak a shumë. Është shumica muslimanëve thonë duhet të ketë ndikuar pak a shumë sipas artikulimeve. Sipas artikulimeve, por ky është përsëri një gabim i rëndë i Zotit Rama. Domethënë nëse Zoti Rama dështon në ekonomi, sepse nuk ditë të flasë për ekonomi, nuk ditë të flasë me shifra dhe kemi parë qartë nëse në tryeza trumullakta do diskutimi i fundit me biznesin ku nxori shpikën e radhës kontrollit tatimor nga kompani private. Pra vetë kompanitë kontrollojnë kompaninë, një praktikë që s'përdoret në asnjë shtet botës. E kemi parë në emisione televizive kur është pyetur për shifra konkrete, eksakte, nuk di të përgjigjet. Është pyetur se sa borx do të marrë, sa i ka kërkuar FMN-s, as këtë nuk di ta thot. Pra, duke qenë në pjesën në fushën e ekonomisë nuk di të menaxhoj, nuk di të administroj dhe nuk di të ketë një koncept ekonomik. E lëmë një anë. Ana tjetër në cilën dështon po kaq ose më rënd është politika e jashtme. Dhe ka bërë një sër gafash dhe gabimesh në vetëm 100 ditë qeverisje. Dhe deklarata për çështjen e fes është një nga këto gafa. Dhe më lejoni të përdor fjalën gaf dhe thjesht gabim, sepse e tillë është. Nuk mund ta portretizosh Shqipërinë si një vend musliman. Nuk duhet ta çosh në atë pikë ku tentojnë ato që nuk ja duan të mirën Shqipërisë ta çojnë. Sepse në radhë të parë Shqipëria më shumë se sa një vend musliman ose me një shumicë muslimane, Shqipëria është një nga të paktat, në mos themi i vetmi vend në Europë ku fetë kanë bashkëjetuar dhe bashkëekzistuar. Është gjëja dhe vlera e shtuar me cilën e shkojmë në Europë. Shpesh herë më pyesin koleg europian çfarë sjell Shqipëria ose çfarë do sjellë Shqipëria në Europë në momentin që merr statusin kandidat, hap negociatat apo andarsohet në Bashkimin Evropian, sepse nëse diskutojmë për ekonomi, është një ekonomi shumë e vogël. Nëse flasim për inovacion, nuk është se ka fusha ndryshme inovacioni. Në qovë se flasim për krahë pune, pjesa me madhe e shqiptarve punojnë sot në Europë. Vlera e shtuar, në qovë se flasim për munges standarde, Shqipëria ka shumë teksuar në krasime vëndet e Europës, pra ke korupcionin, krimin organizuar e kështu me ratë, pra janë gjyra ngarkesa që i silen bashkimit e Europian, njo letësira, por nga ana tjetër, ne kemi një merit shumë të madhe, një vlerë shumë të madhe, që për mendimin tim duhet promovuar dhe nuk duhet anatemuar që është bashkëtesa mes besimeve ndryshme fetare. Dhe bashkëtesa në harmoni e shqiptarëve për vite dhe shekuj të tërë mes të besimeve nga më të ndryshmet fetare. Dhe kjo është një vlerë që shumë pak vendet e Europës e kanë, në mos themi asnjë. Dhe Shqipëria e mban më shumë se çdo kush tjetër. Dhe të sulmosh dhe të cënosh pikërisht këtë gjë që është vlera jote më e madhe, dhe ajo që ti sjell Bashkimit Evropian, shembulli pozitiv që i sjell Bashkimit Evropian, do thotë që ke një diletantizëm të theksuar, por ke edhe një opinion shumë negativ për vendin tonë, sepse në fund fundit ti je një vend me një shumicë
myslimane nuk është nuk ka dhe nuk e, nuk ka pse të jetë një çështje negative. Kush ishin shkaqjet reale e refuzimit të saj kandidatit? Dalim te tek ajo për të përfunduar mendimin, po thoya që thjesht një vend me një shumicë myslimane nuk është çështje negative dhe nuk përbën kusht për Europën për të trozuar. Europa e sotshme është shumë larg Europës kristiane apo Europës katolike. Europa sotshme është një Europë që në fund fare po të marrim dhe për ta bërë pak më ekstrem komentin, do të thotë është një Europë që promovon sot dhe imponon në rastin e Shqipërisë ose vendeve të tjera të drejtat e komunitetit LGBT. Pra feja është shumë e larguar. Kjo nuk në qoftë se do të ishte një Europë me qendër të theksuar dhe me bosh theksuar kristian, atëherë nuk do të promovonte një gjë të tillë. Pra feja nuk do të jetë në asnjë moment një arsye për të justifikuar dështimin e statusit kandidat. Dhe feja në asnjë moment nuk do të shihet si arsye apo vlerë negative në një shtet. Për më tepër si Shqipëria dhe këtë dëshiroj ta theksoj, prandaj po zgjatem që bashkëtesa mes feve ndryshme dhe komuniteteve ndryshme fetare ka qenë dhe është një shembull për të vlerësuar dhe që duhet vlerësuar jo vetëm nga Europa, po nga bota mbar. Dhe për dalë pyetja juaj pse dështoi statusi i vendit kandidat, kanë përshtyrjen e një sër faktorësh. Kryesisht kanë të bëjnë me arrogancën dhe mënyrën se si Zoti Rama erdhi në qeverisje, me spastrime të furishme të administratës publike, kryesisht policisë shtetit, dhe sot situata e krimit në Shqipëri dhe situata e rendit dhe sigurisë e degeneruar dhe tejet e rënduar e tregon që ka qenë një veprim i gabuar i Zotit Rama, sepse kishte një ndarje simetrik nga administrata e vjetër në një administratë të re, një administratë e re e papërgatitur, një administratë e re tejet militante, një administratë e re shumë ngushtisht krahinore. Kemi parë deputetin Ristani që i ka marrë me radhë të gjithë drejtuesit e lartë të policive të çdo qarku apo rrethit, të gjithë nga dy fshatrat e Tepelenës. Por kjo bën dhe kjo prerje dhe ndalim në mes i punës policisë bën që sot krimi dhe situata e rendit të sigurisë Shqipërisë jetë të tetë rënduar, sepse nuk është si të gjitha administratat e tjera që mund ta ndalosh dhe të vit tjetëri atë marri kohën e vetë për të pra vonesat nuk do të ndikonin në rezultat. Në momentin që shteti flë, ose shteti është pezull, krimi merë revanshin. Dhe në momentin që ti largon një punonjës efikas të policisë shtetit, pjesa me madhe trajnuar nga programit bashkimit Europian apo programit shtetit bashkuar të Amerikës. Dhe gjatë 2005-ës. Pa tjetër, dhe nuk po them që s'ka ndodhur, por në 2005 nuk janë larguar, nuk është larguar gjithë piramida drejtuese brenda ditës. Nuk janë larguar 83 drejtues dhe pjesë të zyrës së krimit ekonomik brenda ditës, sepse krijon shkëputje. Çdo individ, sidomos në policinë e shtetit apo në institucione që kanë të bëjnë me sigurinë, nuk operon thjesht në sajt përgatitjes dhe aftësisë ligjore, teknike, edukative, por dhe në sajt të lidhjeve në teren, sepse është një krimi luftohet në teren. Në momentin që ti shkëput dhe këto lidhje. Prandaj thash është ndryshe nga pjesa tjetër e administratës. Dhe në drejtimin e Partisë Demokratike në vitin 2005 nuk ka ndodhur asnjëherë që brenda një muaji të largohej drejtori i përgjithshëm i policisë. Përkundrazi, nuk ka ndodhur që brenda një muaji të emërohej drejtori i përgjithshëm i policisë një numërues i votave të Partisë Socialiste ose në atë kohë i Partisë Demokratike. Janë bërë ndryshime, por janë bërë gjithmonë hallk pas hallke dhe hap pas hapi, dhe asnjëherë në numra kaq të lartë, asnjëherë në mënyrë kaq të skajshme dhe kaq militanteske, sepse nga ana është respektuar gjithashtu fondet, paratë që janë shpenzuar nga Bashkimi Evropian, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për trajnimet dhe programet e trajnimit të forcave të rendit dhe sigurisë. Dhe situata dhe rezultatet e tregojnë këtë ndryshim. Nga 2005 në 2007 u arrestuan pjesa më e madhe e kriminalëve të Shqipërisë. Sot kemi tritol pothuajse çdo ditë në përlajme. Dhe një herë brenda komisariatit policisë, një herë të zgjedhurve vendor, një herë drejtuesve politik, një herë thjesht biznese apo qytetarëve ndryshëm. Pra ndryshimi është i tej skajshëm dhe kjo është një gjë që është për të ardhur keq dhe është në dëm të çdo qytetari shqiptar, qoftë i majt apo i djathtë, sepse siguria nuk njeh ngjyra, siguria nuk sheh ngjyra politike. Siguria cënon ose mungesa e sigurisë cënon çdo qytetar shqiptar. Pra kjo gjë, kjo mënyrë
administrimi e menjëhershme e pushtetit. Gabimet në politikën e jashtme që Zoti Rama bëri gjatë ditëve të para dhe muajve të para të qeverisë së tij kanë përshtypjen të çuan në një jot fort të vendeve të Bashkimit Evropian, vendeve tona partnere, sepse të jemi koshent, joja kësaj here ishte ndryshe nga çdo dështim i statusit kandidat i Shqipërisë. A ka ndonjë faktor që çoi sigurisht në jonë e evropianëve që lidhet me ish mazhorancën e kaluar? Jo, sepse reagimi, sepse rekomandimi i Komisionit Evropian, i Komisionerit për zgjerim Zotit Fylli, ishte një rekomandim pozitiv dhe pa kushte ku nxiste Bashkimin Evropian dhe vendet anëtare për të votuar pro statusit të vendit kandidat. Kushti i fundit që u vendos ishte mbarvajtja e zgjedhjeve, që pavarësisht problemeve dhe mungesave që pati në administrim, dhe unë kam opinionin tim që kam përshtymin është goxha kundra opinionit apo vlerësimit ose BEO, Dirit apo Bashkimit Evropian, cilët e vlerësuan shumë mirë dhe brenda standardeve të zgjedhjeve në Shqipëri 23 qershor, të gjitha gjërat ishin përmbushur. Analiza e fundit, skaneri i fundit që Bashkimi Evropian i bëri në shtator ekonomisë shqiptare, gjithashtu të jepni një ekonomi ende të shëndetshme me një rritje ende pozitive, pra ishte një vlerësim, rekomandimi pozitiv, zgjedhjet brenda standardeve, kalimi i pushtetit që ishte një kusht shumë i rëndësishëm dhe që ndodhte për herë të parë në Shqipëri, që nuk kishte një kryetar partie që dilte dhe të qante të thoshte hap kutitë se duhet të shoh votën time, por kishte nga ana tjetër një burrë shteti që dha dorëheqjen nga posti i kryeministit sepse pranoi verdiktin e qytetarëve shqiptar dhe dorëheqje nga posti si drejtues i Partisë Demokratike, po kjo ka të bëjë drejt për drejt me këtë sepse është vendosja e një standardi për herë të parë në Shqipëri. Në qoftë se kemi parasysh historikun e zgjedhjeve në Shqipëri, gjithmonë ka pasur një humbës që kritikonte fituesin, një humbës që ankohej këndërkombëtarët për fituesin. Kësaj herë jo, kësaj herë standardi u vendos dhe një standard tejet evropian, një standard brenda Evropës. Kështu që mazhoranca e kaluar nuk mund të ketë asnjë barr, pesh apo ngarkesë negative për sa i përket mohimit të statusit të vendit kandidat, sepse për sa kohë e lë shtëpinë në rregull, për sa kohë i bën detyrat e shtëpisë në rregull dhe për këto gjëra vlerësohet me një rekomandim pozitiv, pa kushte dhe me një kërkesë për Bashkimin Evropian për të miratuar statusin e vendit kandidat, i mbetet vetëm kryetarit të ri të shtëpisë apo të shtetit për të bërë detyrat e klasës në këtë rast, sepse nuk ka ende kohë të fillojë të bëjë detyrat e shtëpisë për ta çuar përpara ose për ta dështuar. Dhe fatkeqësisht në dëm të qytetarëve shqiptar e dështoi. Shpresoj që po, kam qenë gjithmonë pozitiv. A ka ndonjë strategji opozite për ta nxitur marrjen e statusit kandidat? Kam pasur gjithmonë një qëndrim pozitiv kur vjen puna në statusin e vendit kandidat. Për mendimin tim, agjenda evropiane e Shqipërisë duhet të jetë një agjendë që shkon përtej agjendave politike lokale apo kombëtare. Kur vjen kur bëhet fjalë për Bashkimin Evropian është një mirë për gjithë qytetarët shqiptar, jo vetëm për ata që votojnë majtas dhe ata që votojnë djathtas, po për gjithë qytetarët shqiptar. Është e mirë për mendimin tim sepse jo vetëm ju ofron qytetarët shqiptar me Bashkimin Evropian, por nga ana tjetër ka një avantazh që shumë pak artikulohet ose shumë pak veta e thon dhe diskutojnë që është një rritje përgjegjësisë në klasës politike shqiptare. Klasa politike shqiptare ka përshtypjen unë ka një farë skepticizmi ose indiferentizmi ndaj statusit të vendit kandidat, kam përshtypjen që nuk pasqyron interesin dhe dëshirën e qytetarëve shqiptarë, që sot duhet të jetë masën 87%, ka rënë nga 93 në 87% në mbështetjet e integrimit evropian të Shqipërisë, sepse rrit përgjegjësinë, rrit përgjegjshmërinë. Sa më afër Europës, aq më të përgjegjshëm politikanët shqiptar duhet të jenë. Sa më afër Europës, aq më të përgjegjshëm qeveritarët shqiptar duhet të jenë. Dhe prandaj kam përshtyshën që e marrin shumë lehtë se sa dhe ndikon shumë më tepër në të mirë qytetarëve shqiptar. Besoj dhe shpresoj që do të jetë një vendim pozitiv në qershor, megjithatë duke parë realitetin dhe aktualitetin e ditës, kam përshtypjen që do të jetë është një rrugë e vështirë deri në qershor, duke parë mënyrën se si kjo mazhorancë po qeverisë dhe ky kryeministër po qeverisë, besoj që ose shpresoj që mos të jetë një përgjigje negative përsëri. Nga ana e saj opozita po bën ç'është e mundur për të ndihmuar. Rezoluta që kaluan në parlament ishte një në mbështetje statusit të vendit kandidat para
vendimit të vendeve të BE-s ishte një iniciativë e opozitës, e cila u mirëprit nga majoranca dhe u votua nga majoranca, ishte një votim unanim, tregon që opozita e ka këtë prioritet. Tregon që opozita e ka mentalitetin ndryshe nga opozita e Zotit Rama, në qoftë se Zoti Rama në opozit kërkonte ta bllokonte statusin e vendit kandidat për të përfituar kapital politik brenda Shqipërisë, opozita e sotshme ka një mentalitet krejt ndryshe. Për sa i përket integrimit evropian të Shqipërisë, ne jemi në krah të qeverisë shqiptare. Ne jemi në krah të qytetarëve shqiptar dhe ne jemi në krah të partnerëve tanë të Bashkimit Evropian. Dhe ne kemi bërë çështë mundur, sidomos me partitë tona si motrat, Partive Popullore Evropiane, që janë partitë që përfaqësojnë pjesën më të madhe të qeverive të Bashkimit Evropian, në çdo mbledhje që kemi pasur për dhe në vizitën e fundit kryetarit Zotit Basha në Bruxelles, në mbledhjen e Partive Popullore Evropiane, është kërkuar haptas një mbështetje për statusin e vendit kandidat. Dhe kam përshtypjen nga kronikat e ndryshme të lajmeve apo nga raportimet e ndryshme të lajmeve, ju keni parë përfaqësues apo eksponent të rëndësishëm të Partive Popullore Evropiane, të cilët kanë dalë hapur në mbështetje të statusit të vendit kandidat për Shqipërinë. Pavarësisht se në Shqipëri nuk qeveris partia e tyre si motor, por qeveris një parti e majtë. Do të këndvërsimin tuaj në lidhje me mbledhjen e përbashkët Kosovë-Shqipëri? Kam përshtypjen që është në vazhdim e fasadave të kësaj qeverie. Deri më sot, të themi drejtën, nuk është se kemi parë ndonjë punë reale apo konkrete nga kjo qeveri apo nga kryeministri. Kemi parë më shumë lëvizje lartë e poshtë dhe fotografi aktivitetesh, projeksione në murin e kryeministrisë apo ndryshim rinovim zyrash, se si duhet jetë ngjyra e perdeve, ngjyra e mobiljeve apo e tapetit, që janë funfare fasada. Kemi parë se sa i rëndësishëm është stilizimi i shqiponjës në programin qeverisës, se çfarë ngjyre duhet jetë ka kopertina e programit, por jo se çfarë thot programi brenda. Pra, ky kryeministër deri më sot kam përshtypjen që vazhdon me mentalitetin e kryebashkiakut të Tiranës ende ose të një kryebashkiakut të Shqipërisë, duke harruar që Shqipëria nuk është një qytet, por është një shtet dhe kërkon të qeveriset, nuk kërkon një kryebashkiak, por kërkon një kryetar shteti. Dhe si e tillë besoj që ose uroj që mos ka qenë dhe takimi i Kosovës. Është një takim që në qoftë se do të ketë përmbajtje dhe jo thjesht form, do të jetë i rëndësishëm. Është do të ishte akoma dhe më i rëndësishëm po ti përmblidhte të gjithë faktorët shqiptar, sepse siç e pam pati reagime nga faktorët shqiptar në Maqedoni dhe në Malzi, sepse tregon si një farë aneksimi apo anashkallimi të tyre, ndërkohë që probleme më të skaqshme dhe më të theksuara kanë shqiptarët në luginë të Preshevës, shqiptarët në Malzi dhe shqiptarët e Maqedonisë. Por siç e thash, kryeministri jon bën gabime të tilla, vazhdon të bëjë gabime. Rasti i fundit është çështja e devijimit të lumit Radika, që e ndikon drejt për drejt Shqipërinë, ku kryeministri thotë shumë zhurmë për LSI-së. Patjetër për LSI-a, un jam shumë dakord për kërkesën për interpelancë që bëri, por LSI-a kam përshtypjen i ka të gjithë mekanizmat, duke qenë që është në qeverisje, i ka të gjithë mekanizmat brenda qeverisjes, sepse ministri i ujrave është një ministër përfaqësues i LSI-së, deputeti i qarkut Durrësit madje, pra nuk ka nevojë që të kërkojë interpelancë ministrit të jashtëm, për sa kohë është pjesë e qeverisë dhe pjesë e mekanizmave. Por ishte një lëvizje politike interesante, megjithatë për të përshëndetur sepse shkon në linjën e zërit të ngritur qytetarëve shqiptar dhe të opozitës shqiptare. Po t'jeni i sigurt që nëse nuk do ta bënte LSI-a kërkesën për interpelancë, do ta kishte bërë Partia Demokratike dhe madje jo me ministrin e jashtëm, por me kryeministrin e Shqipërisë, sepse ai në fund fare është personi drejtpërdrejt përgjegjës. Dhe sot ministrat pa mandatin e deputetit janë më tepër asistent kryeministrit sesa ministra antar të Këshillit të Ministrave. Dhe si tillë kam përshtypjen që fjalën dhe peshën e fjalës e kanë shumë të lehtë dhe shumë të dobët. Që ne do të trisnim kryeministin interpelancë, por kryeministri shprehet përsëri në mënyrë virtuale nga Twitter i thotë shumë zhurmë për asgjë. I tillë ishte edhe reagimi i tij për armët kimike, shumë zhurmë për asgjë, por në fund fare pam që kishte pas diçka shumë shqetësuese për cilën ai tha shumë zhurmë për asgjë dy javë me radhë, deri në deadline-in, deri në limitin e fundit kohor kur duhet jepte një përgjigje para qytetarëve shqiptar dhe më pas para partnerëve ndërkombëtar. Pra kur vjen puna në marrëdhëniet e fshinjësisë mirë, është bën gabime politike në marrëdhëniet me jashtë, kur vjen puna në
çështjen e çështjeve të faktorit dhe problemeve të faktorit shqiptar bën gabime, siç e thash, takimi i Kosovës duhet përshëndetur si i tillë, por lindë më një anë pjesën më të madhe të shqiptarëve. Nga ana tjetër, rëndësi kanë përshtymur zotë Rama kishte forma dhe data, sepse nuk do të harrojmë që edhe data e zgjedhur ishte një datë për ata që njohin historinë, një datë me kleçk, sepse ishte dita e themelimit të Republikës Socialiste të Shqipërisë, Republikës Popullore të Shqipërisë. Pra një datë jo e këndshme në historinë e shqiptarëve. Megjithatë, do thoja që Zoti Rama në momentin që bëhet fjalë për të mirën e gjithë shqiptarëve duhet jetë më i kujdesshëm. Për shembull, një lapsus i tij, por lapsuse që mbahen shënim protokollet e secilit shtet dhe në arkivat e secilit shtet ishte krahasimi i minoritetit maqedonas në veriug në juglindje të Shqipërinë, zonën e Korçës dhe Pogradecit, një krahasim me shqiptarët e Maqedonisë. Pra disa qindra pakica kombëtare që janë në Shqipëri, këto komunitetet maqedonas të krahasuar me 1/3 e një shteti, pra 1/3 shtet formuese të Maqedonisë janë shqiptarët e Maqedonisë. Prandaj them që Zoti Rama shpeshherë nxitohet dhe më shumë se sa shpeshherë gabon politikën e tij të jashtme, kjo edhe kur ka të bëjë thjesht mespërmes shqiptarëve në vendet ku shqiptarët jetojnë. Do të kemi pak tek opozita. A mendoni se ka bërë analizën e duhur? Analizën nuk e kemi bërë ende. Jemi në fazën, tashmë kam përshtypjen pak ditë në ndajnë nga fillimi i bërjes analizave në për degët e Partisë Demokratike dhe më pas të hapjes e procesit të zgjedhje për brenda partisë. Për mendimin tim, analizën nuk e kemi bërë ende, dhe në moment që bëjmë një analizë të fortë dhe të shëndosh për të parë realisht shkaqet e humbjes, jo thjesht blerja e votës nga LSI-a apo rrjedhja e votës tek PS-ja, duhet të shohim ne problemet tona, pse arritëm në këtë pikë ose pse njerëzit shkuan dhe shitën dotën tek njëra parti. Apo tjetër, nuk është asnjëherë vonë. Për mendimin tim, sa më shpejt do të kishte qenë aq më mirë, por ka opinione të tjera që mbaset me ftohjen e kohës dhe me kalimin e kohës dhe me ftohjen e situatës së zgjedhjeve, është analiza bëhet më e ftohtë dhe bëhet më e saktë. Rëndësi ka që të bëhet më mirë vonë se sa shumë vonë. Kur themi analizë, çfarë kuptojmë zotë? Analizë diskutimin pse sot Partia Demokratike është në opozitë. Pas 8 vitesh mirë qeverisi do të jam. A do ketë përgjegjës për këtë? Po, analizë do të thotë pse ne sot bëjmë opozitë, ndërkohë që për mendimin tim do të ishim duke vazhduar për të qeverisur Shqipërinë, sepse në qoftë se e shëh në planin makro, janë arritur gjëra madhore për Shqipërinë dhe shqiptarët. Duke filluar nga antarësimi NATO, liberalizimi vizave, infrastruktura, ekonomia dhe gjitha me radhë, për mos të hyrë atyre diskutimet të fushatës elektorale. Pra gjëra shumë të mëdha për çdo qytetar shqiptar, pa dallim ngjyre politike. Por nga ana tjetër, kam përshtypjen paknajtësitë individuale, personale, mbi gjitha me menaxhimin e administratës publike ose marrëdhënies së drejtë për drejtë me qytetarët, sollën dhe bën që qytetarët të vlerësonin këto paknajsi individuale përkundrejt arritjeve të përgjithshme totale dhe sollin në këtë rezultat. Në qoftë se drejtojmë gishtin ndaj forcave të tjera parlamentare, dikush bleu votën apo dikush bëri premtime populiste që sot s'po i mban, do të kam përshtypjen që nuk kemi bërë analizë. Për mendimin tim duhet të shohim gabimin ton tek vetja, të shohim ku gabuam në mënyrë që të përmisojmë ose të ndryshojmë atë gjë që të vim sa më shpejt në qeverisje të vendit për të mirën e qytetarëve shqiptarë, sepse jam i bindur që megjithse më pak se 4 muaj apo pak më shumë se 100 ditë qeverisje, qytetarët shqiptarë kanë kuptuar në pjesë më të madhe tyre që kanë bërë gabim, që kanë votuar ata që kanë votuar Zotin Rama, sepse sot jeta e tyre është më e vështirë se çka ishte janarin e vitit kaluar. Jeta e tyre sot është më e pasigur se sa ishte në janarin e vitit kaluar dhe e ardhmja e tyre sot është shumë e errët se sa ishte në janarin e vitit kaluar. Por për të arritur në qeverisjen e ardhshme apo në zgjedhjet e ardhshme të përqendrohen suksesshëm në zgjedhjet e ardhshme, ne pa diskutim duhet kemi bër analizën e vetës, e humbjes tonë dhe më pas ristrukturimin e vetvetes. Ku mendoni se u gabua më shumë? Unë sapo i përmenda arsyet kryesore për mendimin tim, kështu që brenda opozitës sot, më thonë. Faktorët brenda opozitës, tash ndërkohë që qeveria
arriti dhe bëri vepra madhore për qytetarët shqiptar, sepse ndarësimi NATO është diçka e jashtëzakonshme, sidomos për një vend që vjen nga 50 vite komunizëm. Infrastruktura rrugore është një gjë madhështore dhe jashtëzakonshme për një vend që vjen nga rrugët gjerprushe që mos uleshin avionet e armikut. Pra një vend që i mungonte infrastruktura rrugore. Liberalizimi vizave që sot i lejon qytetarët shqiptar të vizin kudo në Europë ishte një gjë madhore, liberalizimi i universiteteve, pavarësisht se është diskutimi i cilësisë apo i sasisë, pra ishte një hap i dytë, 24 orë drita, që nga viti 2007 dhe në sot kemi pasur 24 orë drita, ndërkohë që sot në qytetin e Tiranës, në zonën ku unë banoj, në njësinë bashkiake numër 2 ku jam dhe deputet përgjegjës, dritat ikin disa herë në javë. Dhe para një jave ishin pothuajse tër ditën. Pra qytetarët kanë filluar të shohin edhe një herë që të nxjerrin edhe një herë nga sirtarët kandilin apo qirin. Mbase dakord, është simboli i rilindjes. Po kam përshtypjen që edhe rilindjesit e atëhershëm po jetonin sot, nuk do të funksiononin me qiri, por do të funksiononin me energji elektrike. Vërtet votuan rilindjen, por nuk e votuan për këtë gjë. Pra nga aspekti i gjërave madhore, qeveria për mendimin tim ishte shumë e suksesshme. E krahasuar me vetveten, sepse çdo vit krahasojmë me vetveten, dhe mbi gjitha e krahasuar me këtë qeveri sot, që është një qeveri siç e thash, që ka pavësi theksuara qoftë në menaxhimin ekonomik, qoftë në politikën e jashtme, qoftë në politikën e brendshme dhe të sigurisë, qoftë në vizionin që ka për të ardhmen. Por gjërat e vogla, gjërat e prekshme në jetën e përditshme për qytetarin shqiptar, nga trokitja në një derë, në një zyrë, në një sportel të administratës publike, premtimet e mëdha dhe premtimet boshe të opozitës asaj kohe dhe të kryeministit sotshëm kanë përshtypjen që quhen në balancën dhe në vlerësimin e qytetarëve shqiptar për të dhënë një vot negativ. Pra nuk vlerësuan këtë gjë, por pan shqetësimin e tyre të përditshëm. Dhe bën sens, sepse natyra njerëzore e tillë është shqetësimi, kam përshtypjen që çdo njeri mendon që shqetësimi im është shumë i rëndësishëm se sa e mira e përbashkët. Pavarësisht se në qershor bëhej një ishte një votim mes një alternative të mirë dhe më të mirë për Shqipërinë dhe një alternative që e ka lënë Shqipërinë sot aty ku është. A do ketë Koka Turku në këtë analizë? Koka Turku është fjalë e rëndë, se pa diskutim që kur ka humbje ka dhe përgjegjës, dhe besoj dhe shpresoj që kjo gjë të bëhet me ftohtësinë më të madhe dhe secili ta mirëkuptoj dhe ta pranoj humbjen apo të pranoj dhe fajin diku në mas të vogël, diku në mas të madhe për shkak të kësaj humbje. Por pa diskutim që çdo rezultat kur është suksesshëm ka faktorët e suksesit dhe çdo rezultat kur nuk është i suksesshëm apo është humbës ka dhe faktorët e humbjes. Po fjala Koka Turku nuk do të ishte e përshtatshme në këtë rast sepse është një fjalë e rëndë, secili ka kontributin e vet, secili ka kapacitetet e veta dhe në fund fare është çështje kontributi, çështje kapacitetit. E rëndësishme është që të kuptojmë ku kemi gabuar dhe të përmirësojmë gjërat që kemi gabuar dhe të vazhdojmë përpara. Çfarë strategji do ndiqet për zgjedhjen e krerëve lokal Partisë Demokratike? Hapi i parë është mbushimin dalje auzimit zyrtar, që derisa dalje auzimit zyrtar duhet presim për të parë, por procedurat kryesore janë zgjedhja nga seksion, nga qeliza bazë e Partisë Demokratike që janë seksionet e Partisë Demokratike. Pra zgjedhja do të fillojnë që nga niveli i seksionit, më pas hap pas hapi do të shkojnë në nivelet më të larta drejtuese. Kështu që kriteret do të jenë janë ato që përmban deri diku statuti i Partisë Demokratike dhe ato që do të përmbajë udhëzimi për zgjedhjet. Por duke pasur gjithmonë kanë përshtypjen parimin dhe synimin për gjetur kandidatët dhe alternativat më të mira për të përfaqësuar Partinë Demokratike, për të përfaqësuar qytetarët aty ku gjithë secili duhet të kandidojë në mënyrë që të vim sa më shpejt dhe të jemi sa më të gatshëm për një mirë qeverisje të Shqipërisë përsëri, sepse Shqipëria realisht që ka nevojë sot dhe do ketë absolutisht shumë nevojë mbas 4 vitesh të kësaj keqeverisje të kësaj qeverie. Ju vetë do jeni kandidat? Për? Jam aktualisht kryetari i forumit rinor. Forumi rinor do ketë zgjedhje pas partisë, nuk besoj se do të duhet kandidoj për një post drejtues, megjithatë këto janë siç thash, janë hallkat në nivel bazë, pra nga seksionet në degët e kështu me radhë. Për flitni si nga kandidatë e mundshme dhe për Bashkinë e Tiranës, në zgjedhjet e është shumë larg ende, siç thash, e rëndësishme sot është analiza, ristrukturimi që ne të jemi të gatshëm dhe zgjedhjet që vinë më shpejt se sa zgjedhjet e përgjithshme janë zgjedhjet lokale të vitit
2015. Dhe Partia Demokratike duhet të jetë e gatshme për të rifituar disa qytete dhe bastione që kemi humbur dhe për të mbajtur ato qytete që kemi dhe për të fituar qytete që nuk janë qeverisur nga Partia Demokratike dhe janë keq qeverisur të vitet fundit. E tillë është dhe qyteti Durrësit, një qytet që kur është qeverisur nga Partia Demokratike, pak nga kryetari i fundit i bashkisë i Partisë Demokratike, ka qenë një qytet shumë i mirë qeverisur, një model suksesi. Ndërsa sot kam përshtypjen dhe kjo fotografia që kemi këtu në background tregon që është një model dështimi, nuk e ka pamjen e një qyteti bregdetar, nuk e ka pamjen e një qyteti antik, nuk e ka pamjen e një qyteti që duhet thithte turist dhe duhet ishte i këndshëm për jetën e qytetarëve që banojnë këtu, sepse është një qytet me vlera shumë dash, një nga qytetet e pakta në Shqipëri që i ka të gjithë elementet e përfshirë brenda, duke filluar që nga kultura, nga historia, arkeologjia dhe lartësia, tek klima dhe tek bregdeti, por në mënyrën se si është administruar dhe qeverisur, e ka sjellë këtë gjendje që është sot dhe bëhen, kam përshtypjen 2015, bëhen rreth 14 apo 15 vite që është një qeverisje e majtë. Kam përshtypjen që në Durrës në 2015 do të ketë ardhur koha për të ndryshuar dhe koha për të shkuar drejt një mirë qeverisje. Prandaj them që Partia Demokratike duhet të jetë e gatshme që të jetë ristrukturuar për zgjedhjet lokale për të mbajtur qytetet që ka, për të rifituar ato bastione që ka humbur, dhe këtu kanë parasysh përveç tjera mbi gjitha Kavajën, dhe për të fituar ato qytete që janë keq qeverisur prej kaq vitesh. Për të mbajtur ato qytete që janë, domethënë. Po patjetër, ato bashki që dhe komuna që ka. Marrim rastin e Tiranës, a pritet të rikandidoj prapë Bashë? Kjo është një pyetje që i takon zotit Bashë dhe jo mua. Dhe kam përshtypjen që e ka dhënë disa herë përgjigjen publik. Duke qenë sa kompakte është opozita sot na? E kanë fjalën pritet Merkau këtu të ardhmen? Merkau deputetësh, që kalojnë drejt mazhorancës? Një nga gjërat më të rënda që ky sistem elektoral ka bërë është pikërisht që kur flitet për parlamentin mund të përdoren dhe terma si Merkau deputetësh, pra si Calcio Merkau, dhe duke qenë që jemi në janar dhe ende s'ka përfunduar Merkau e dimrit futboll, shpresoj që mos të ketë Merkau deputetësh. Ky është një problem që ka sjellë ky sistem zgjedhor, sepse sistemi i listave në vetvete i bën deputetët shumë pak përgjegjës ndaj zgjedhjeve të tyre. Shpresoj që mos të ketë. Kjo mazhorancë ka treguar që në fillim të sesionit, mbi gjitha për aktin normativ, ku peshkoi një deputet, dhe me që jemi qytetin e Durrësit, le të përdorim termin peshkim, peshkoi një deputet të Partisë Republikane në këtë rast, por të opozitës, për të bërë ato numra që i duheshin në parlament. Nëse ka, pritet një marrëveshje mundshme mes PDU-s dhe nëse ka, mbase mund të jenë politikisht jo korrekt qoftë e them, bujrum le të largohen. Kush nuk e ndjen veten opozitar, kush nuk e ndjen veten në ato principe, ideale, parime, premtime, slogane elektorale që ka përdorur gjatë fushatës elektorale, nuk ka pse të qëndroj. Mbase e thash, mund të jenë politikisht jo korrekt duke thënë një gjë të tillë, por problemi është që kjo lëvizje deputetësh që është në dëm jo thjesht opozitës, sepse si ky numër deputetësh, si një numër me 2-3 deputet më pak ndryshim bën, sepse numrat janë diferenca shumë e madhe në parlament. Problemi është mesazhi që i përçohet zgjedhësve shqiptar, mesazhi që i përçohet qeverisë shqiptare. Pra në momentin që një i zgjedhur në pozicionin më të lartë drejtues politikës shqiptare lëviz sa majtës djata, sa ndej këndej, nuk ka integritetin dhe nuk ka moralin për të kërkuar që ndryshmëri i zgjedhjeve në bindje dhe parimet politike, pra çdo gjë bëhet pazar. Megjithatë, unë shpresoj që një gjë të tillë mos ndodhi, dhe në qoftë se ndodh, këto njerëz janë përgjegjës para vetes tyre dhe para zgjedhjeve tyre, dhe kam përshtypjen që karrierën politike nuk e kanë shumë gjatë, sepse shqiptarët, pavarësisht se shpeshherë harrojnë kur vjen koha për zgjedhje, kujtohen shumë mirë për historik, kuptohen shumë mirë për diskurset dhe lëvizjet politike të gjithë secilit, dhe kam përshtypjen në qoftë se kjo është hipotetike, sepse nuk tash e them gazetar, sepse po të shikni zotin Idrizi apo deputetët e tjerë çam kanë qenë krah për krah zotit Basha ditët e fundit në hapjen e sesionit parlamentar, por nëse do ketë një lëvizje të disa deputetëve çam drejt Partisë Socialiste, atëherë nuk e di se si ato do të ja shpjegojnë elektoratit tyre në 2015-ën bashkëqeverisjen me PBDN-n, e cila nuk pranon të hynte në koalicion aty ku kishte një parti çame. Pra është çështje qëndrimesh personale, çështje bindjesh personale dhe çështje me zgjidhjen e çështjes së çamës, domethënë është. Nëse konsiderojnë, nëse çështja e çamës është zgjidhur, atëherë un jam njeriu i lumtur, si patriot që jam.
Mos ndoshta kjo tregon një lloj ftoje mes LSI-s dhe Partisë Socialiste? Po patjetër që gjitha bëhet për presion politik dhe për pesha politike. Pra kjo nuk është thjesht një dëmtim i opozitës, por kam përshtypjen që është një lëvizje nëse do të ndodhte. Gjithmonë flasim në rastin hipotetik që do të shtonte presion marrëdhënies mes PS-s dhe LSI-s. Pa diskutim që do të ndodhte një gjë e tillë, por kam përshtypjen kjo e PS-s mes LSI-s duket që për momentin është një bashkëtesë shumë e mirë. Ka gjetur tenxhera kapakun siç thot populli, e pam dhe para dy ditësh në ceremoninë e 21 janarit, ku ishin të gjithë përfaqësuesit e LSI-s dhe ata që ishin përgjegjës për iniciimin ose ata që i dhanë shtyz zotit Rama për ta iniciuar dhe për ta krijuar ngjarjen e 21 janarit. Pse ishin përgjegjës? Janë të dy në bashkëqeverisje në keq qeverisjet Shqipërisë, të dy janë përgjegjës për buxhetin që kalon, për taksat që i rriten qytetarëve shqiptar, për sigurinë dhe rendin që është në nivelet më dobta pas kaq e kaq vitesh në Shqipëri, kështu që kam përshtypjen se ka PS-a 5 deputet më shumë apo ka LSI-a 5 deputet më shumë, është thjesht çështje presioni dhe çështje ndarje pushtetesh brenda për brenda, por që nuk është diçka që do të cënonte koalicionin e tyre. Është një koalicion që ka marrë mandatin për qeverisur nga qytetarët shqiptar, të cilët siç e thash pak më parë kanë përshtypjen kanë filluar të krijojnë bindjen që kanë bërë një gabim në 23 qershor, duke i dhënë këtë mandat për një të ashtu quajtur rilindje. Ku e bazoni këtë deklaratë fundit? Tek çdo gjë që thash. Situata ekonomike, situata e rendit dhe sigurisë, politika e jashtme, papërgjegjshmëria ndaj zërit qytetarëve dhe interesave qytetarëve e shprehur më qartë se çdo herë tjetër me armët kimike dhe mënyrën se si e menaxhoi zoti Rama çështjen e armëve kimike ku tha po paraprakisht pa i pyetur qytetarët e saj ke situata e ekonomisë familjare jo thjesht e ekonomisë shqiptare ke mohimi i statusit të vendit kandidat dhe kam përshtypjen tek të tjera gjëra që pritet të vinë sepse ky është vetëm fillimi. Unë të falenderoj që të kisha zotë Kërështë. Ju falenderit juve për ftesën. Kënaqësi. Të nderuar të shikues, ky është Këndvështrim për sot. Ishëm me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Gjergj Bogdani. Bashkë mirupafshim në emisione të tjera.